Pse eci ai Gjon, pse kalovi këtu ai para Po, nesh? e pse muri filoni sektor filoni, ndojnë me bon grup, jo po kështu, jo po ashtu. Është burgi i pisët të burë. Eh, kë jetë i thonë. Po, ato më thonë mua, o fushkuqe, Zot na ruj. Unë në Shqipëri kam qenë i vogël, kam qenë 18 vjeç, 19 vjeç, ku kam bërë bërë kurse. Po, se kam një shumë intriga të këto gjonat, se... Dhe të vajnë, vend mu intrigant në tonë butë s'ki. Butë. Po, po, po. Po, në butë, në butë, në butë. Po, po flas për vetën, më kupton, po. As në Meksik, se flitet që janë burgje, sho, as kur kum butë, s'ke mu intriga. Po flas për vetën, kushe. Se kam një intrigën, se në radhë të parë më kanë pyet njerëz Nuk ka lidhje, për te shakave, nuk ka lidhje të pritja njerëzve se an sistemi i tillë si ku do shkosh ti? Unë nuk jam fut në për intriga, nuk kam bë intriga me mua, se unë kam qenë, kam pas njerëz shok të familjes, familjarëve të mi, a kuptoj se nuk e kanë qenë men me më bo mu kështu pisliqesh, kuptoj, po. Sytë e mi kanë pa shumë dallavere intriga, a kuptoj. Ma boni intrig një dy, një tre tipa, u zuna me ta unë, e rrafa njëri poshtë në futboll kushën, edhe nga që kur i sipër, nga që s'kishin qa me m'bo, kupto, kishte bo gabim vllai vet, vllai tyne kishte bo boni gabim me mua, kupto, boni gjaz, kupto. I gjujta unë atje poshtë, po kur i bëm sipër, nga që s'kishin fuqi qa me m'bo, qa më bon ata, mu më boni dallavere, më futën i tjetër, mas një dy i muje gjysë, ta kupto, e mbyllën muhabetin ata, nuk bonën asnjë veprim. Di se po se di. Futën i tjetër, ata ishin edhe këta dy vëllezër. I futën ata, a kupto? E i boni, do me thonë, kishte 3-4 herë që provokote, po unë me njëri nga vëllezërit shkosha mirë shumë, a kupto? Pa, jo. A kupto, me njëri nga vëllezërit shkosha shumë mirë, me këtë tjetër, këtë tjetër, edhe me këtë mëse unë i respektosha të gjithë, nuk ish kam gjithmonë çdo Jo vllai. O, se në të fol për një nivel intrigash, pa mos, se kur kam dëshmitarin e ton, se për Zotin e madh fol me ta deri në YouTube, se strajnë. Le të mendojnë publiku çfarë duan. Ke pati intrigë që kur kam mos e paça për familjen në fjalë se ke, i kam zhyt fuqishëm, s'po rrajn, s'po foli sen. Kanë ardhur, kanë marrë drejtori i policisë burgut, 20 orë të lidhun pranga në izolime. O, vë, fakt, tash e din ton Shënkolli, se janë një mirë sa vetë. Më kanë lidhur në pranga, me zor, pa regjistruar dalin për izolimit hiç, e më kanë qunë dorë hasmit. Në sektor të hasmi, kanë thënë që ku keni përshe shok, këni që keni me bërë me ta dhe mrapa marrin na. Se që kam bërë unë me pështu vetëm i Zot e din, se si kam dalë me kë e din, se do më thonë ka pas njërin e vetë me ty, një në ta ka kanë ata që më kanë kërkar me mu, shok, që kam bërë? Ja kam pa unë, unë, si më qenë atë ku, Oba, më pala, më të marrë shamu ty se të kam shok. Po më shumë. I kam ra Olës Nazarit, o vlla, i kam ra Olësit, Olësi i madh, një pi deputet shet miliardera gjonë, a kupton? Tani vinë policia marrin një izolime me zor, edhe më qojnë sektor të Olësit edhe herë, o vlla, normal për të kryer punën ti tash. A kuptove? Tani unë i thëm fut të ikshi. Që ku ke? Mos gënjerën. Qa, ja nise. Pa që ku ke më. Nejse, po vazhdojnë, s'po i një hiç to. Po ç'lidhje ka, po ne po bëjmë. Nejse, a më por se janë 1000 vetë atë, s'mund gënjejnë edhe me dasë. I thomë ne po hite filani, si ishin djemë mirë. Jo, tho këtë filan dhom, jo të filan dhom, jo kur kun dushti, jo veç kemi hitë 12, a 12 ishin pastrues sot. Se mos me dalë askush zot, se më thonë ty dhoma e legenave. Po. Edhe një të këthy herë më të porën punë Chelsea. E din, si më të rak, me atak edhe me kujdomë, shë më, e din, dhe të e t'ju nisa atë, deri në si kanë ardhë dap, jo sho. Në për dhëmë legendash aty pasha qa duan, deri si janë marrë rojën e shok hek Chelsea atë lesh me plas, po s'u hap të maja. Se s'po hinë detaje tani se s'njihen apo se bojnë edhe një me gjana, s'kam qef me kështu. Po du me dalë të muhabeti se ka intriga do thonë deri te drejtori i policisë. A kupton, është me të marrë dene, mirë e ke o kush apo. Deri te A e drejtori, kuptoj. deri te shefi i policisë, a kupton? Jo, jo për kaq ish, o vlla. A di si e ku erdhën dapi o Olës? Mu do më kanë radhë për gjëra të vogla, për këtë rast jo, se u do të më myt dhomë më bo. Erdhën dapin, ku është ai tani? Ku është ai tani? Ku është ai tani? Edhe që u gjendje gatishmërie dhe do të më vërë kur vinë ata. Ata sy që janë kur vinë, kur vinë ata nuk e di a ke një, dhe ata s'njohin trima, shok. Kanë ku i është ai? Bandami, dhe një pra. I vdek familja Rrencit aty London. O jemi o jotja, në qofsha të rrejtë unë vdek, mu në qofsha, mos qofsha të thonë vërtet e vdek ti, mos e s'po të hap dhe të me fol. Edhe erdhe në shok, i ka se s'ba me fol fare, i ka se harrova krejt se më çak kurva mashkush, kam ka një herë live, o, për zotin e madh. Dhe nëse s'ba me fol fare, se janë njerëz shumë, o, bro, janë, o, Zoti, se ne kemi. Po ikë për asë mos u merr ti tip kur o vlla kur. Ne po të mirë ke o bro. S'kam fol kurrë o o ku se s'kam fol kurrë pas. Nuk ka për muhabeti ka. Ne s'kena pse me me mashtru njëri tjetrin këtu ne fol. Po jo, po po ti s'mund të rrej unë ty sa Shqipënia i ka se po i ka. A di sa Shqipënia? Një në ata e tu. Në të po se s'ka ndonjë gjë. I kena kalu të gjitha shumë gjona. Edhe këta vetë kanë kalu shumë gjona, kush janë çuna në të i kanë kalu. S'ka ndonjë gjë. Unë kam hek kesh në Shënkollët. Pse po ta them? Sa hina, i kisha bo 8 vjetë kënej, edhe me tonë drejtën në Shqipni, unë isha i huj. S'di si me ta spjegu, i huj, në vend tani i huj, o vlo, edhe është direkt aty, po problemi ishte kështu, o vlo, ishe i farë sistemit, ka marrë ulësi, kush e ka marrë ulësin, kush e i farë, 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 farë intriga, ashtu. Edhe, du të shke me, me dëru gjithë unë preferova mos me dëru, po pavarësisht se kush ishte ulësi. E ja nisa, ja nisa direkt të në kusho, direkt. Edhe nisa këto, 2 e 3, po kur u bon 3 vende, atëherë u bon pak bujë. Pa pa, çdo sektor për për familje. Të këtë. Jo, unë, unë e kam bo burgu, do të thonë, burgun e parë... Pa pa pa, malor është, po, o dy rrugë i kishe o bro, me, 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 me ashtu, o, me djau. Ta thash, këta tipa tani nuk kishin ça me bo, edhe më futën këta dy tjerët, më futën këta tjerët, jo këta dy tjerët. Po unë me njëri nga këta vëllezërit shkosha shumë mirë, më boshim shaka, ishim ishim me i moshë, edhe pse ishim më të vegjël të pavilonit, më. Tjerët ishin këtë vjen, ne ishim atë më më të vegjël. 19 isha në atë kohë. Kam qenë Isha i vjet mrena në atë kohë. Edhe ky vllai tjetër e kishin fut ata. Ku di çka e kishin e kishin mashtru, e kishin fut me u kap me mu. Desh me u kap ky se s'bo, e kupton? Dy, dy tre herë e kisha anashkalu unë për këtij vllait vet se. Jo, Isha jo. me vllain e vet aty. Edhe do t'i kusho, i kisha thonë herën e fund, dy herë e, e, e kishte gëtë situatën, e kisha kap kështu. Do të thonë rri mirë është të plej për këtë, do të thonë masakroj, e kupton? Po e po është familje mos ta prek tani ku. A të thojnë ty jetu rrejt kur shkruaj kur foli shumë? Po thojnë atë çfarë të ku i shohun. A thojnë, okay, thoshë më nuk vësh mua se ma hekën I shohun jetu rrejt se të vetë burr, ç'lidhje ka. Ah, okay, jo thoshë më nuk vësh mua ma hekën Po vllai, ata që kanë qenë me mua në burg e dinë ku se çfarë tipi janë. Po janë kanë një mitë, unë një mijë e sa ka pas shku e din tonë, s'më mundesh më rrejt. Edhe Angel kusha. Vije ky herën e tretë në banjë. Se ça i thashë unë vllai, dhe të busha shaka, se unë busha shaka me këtë, edhe ai bote shaka me mu, edhe unë me atë, kupton, nuk është se bosha vetëm unë me të. E se ça i thashë i gjokë kështu, këtij tipi, vetëm kur vje ky vllai vet. Tha mu, atë kam thonë, tha mes me bo shaka me vllajin tim, edhe më vje drejta, kupton, i kisha thonë dy herë unë këtij, kupton. Mm. Ja, fut atje, do të jash viktimë unë, e kuptoj, ja, e rrafë, se s'do ta rrifsha, si ishte ai për të rrafur, e kuptoj. E, di, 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 po, po edhe ai se ka nis për viktimë, ka nis, po më. Ish muhabeti që, ish muhabeti që s'kisha çfarë me bo, do të më rrafë, e kuptoj. I gjujta këtij të mu, ça bën këta pastaj, kur, kur na çunë neve, na shpërndan, çunë mu në izolim, edhe s'më çofshin si, kishin bo kërkesë, ka, dy dhoma, e kuptoj. Edhe këta që, që isha zonë më përpara, ja 3-4 muaj para, Edhe këta kishin bo kërkesë që mos të vi sipër, a kupton? Se s'kishin qejf, thonë, s'kishin çfarë me bo mu ata, e vetmja mënyrë ma bëtë drejtori mu. Pse do me shku atje? Unë kisha shok, aty ku isha unë, isha në, isha në kat tretë. Në kat dytë ishte më mirë, a kupton? Po unë nga që isha mësu aty, s'desha me ndru, ata më lutshin ata shumë të një mu, hajde, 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 unë s'desha, a kupton? S'desha se isha, kisha rahat, më. Bie drejtori, jo, po nuk nuk të çoj dot aty se ata janë 4-5 veta, tha, që nuk të duan, a kupton? Ishte Po, edhe frikë ai kemi. se mos u zish, a kupton? E vetmja mënyrë që do me thonë edhe 4-5 muajt e fundit të burgut ishte. Po edhe kjo ishte një ndër problemet e burgjeve në Shqipëri, dilte dikush thotë kam probleme me filonin, unë s'e njihsha hiç. Po kështu shumica do me thonë edhe në Francë, edhe në Kosovë, kam kalu burg mirë, kurgjo pa intriga, kam net, do me thonë me njerëz, Në Kosovë është më mirë se në Shqipëri, e? Po burgu gjithanej ashtu është vëlla, po mu do me thonë ti e kush është se ti e di. Ja, okej, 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 po po them si Duhet ta si fusësh veten, nuk do ta fusësh veten ato burg, e kupton? Unë për O, shembull, o, shife, nëse ti vjen te unë, ti je tu ardhë te unë si me të mira, si me të këqijat e mia, a kupton, si me problemet që kam, si me... po nuk diskutohet, po nuk Te pra, po e se edhe si ku përfundon, se Po se unë kam shku, unë kam shku për shembull në Kosovë, 3 mujt e parë kam qenë, kena qenë, 3 mujt e parë kam qenë, do me thënë, unë një tropojan, një kuksian, ata të dy ishin burra, e kupton? Ishin nga 50 vjeç. Një ishte nga Mali i Zi, edhe dy ishin Kosovës, a kupton? Po ishin të gjithë më të mëdhenj se unë, unë isha më i vogël. Me thonë drejtën kam, kam kalu si me qenë me shokët e mi, a kupton? Po me shok mirë e kalon mirë me burgun, po E ke për parasysh? zotin. Pastaj mbrapa zbrita këtë burgosmin, po ata i njifsha shumicën, i njifsha se u kishin fol, a kupton? Kalu, kur zbrita aty poshtë, pastaj me i dhomë vëlla, gjithë burgun, a kupton si me thonë. Pa ndryshu, pa shku, pa u përzi, se intriga ka sa dush, vëlla, dhe pos, pos u more ti me llafet e miletit, po vete ke, ke, ke rruga jote, Mardianin cilin, këtë që vdeku kush, ha? ha? Po të se shok, Mardianin, po për, për këtë që ka vdek, po thu, se varën apo tjetër? Deri burgut të rrugës. Po s'ka vdek, se kam pa njohë, më po. Po më po kjo, s'e po. E një tjetër. Kam një, dy, tre Ardiana, se di për keke. Ja. Po, më po, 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 po. Po, prej Puka. Më do këtë se po, po. Po, po, e se janë shumë. Zjerë, po. Po, me të tonë, po. Po, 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 e mora, besim. Po. Po në Kosovë, do me thonë, unë vetëm në Kosovë kam burg, burg, do me thonë, burg të madh, kam, kupton? Se kështu në Francë edhe në, Do, jo. në Francë edhe në Po, po, sa lirshëm e kishin telefonat në kam bo Francë. para burgim, kam bo para burgim. A o, sa lirshëm telefonat në Francë, bu, ton live, gjithkush. Po gjitha ne valla janë lirë Jo në të Europë. për në Itali hapa jete. Pse? O, qa, thu, u mërë, se në Itali telefonat, ma, ma para të lanë thikën. Thika, moj, sot dush kuptim e fjallë sa vëndës. A da se një therë kërë të telefonat i kanë si me thonë ty, hmm, Në Itali thonë s'ka shumë. Nuk no, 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 jo, i kena pasë, burë, pa e di si rujmë, si, me, do më thonë, për me bajnë telefonat me shpis, njëri rujmë të dera, tjetër të dera e, e sektorit, tjetër të shkollat e poshtë. Kuptosh, po të me kanë e kanë shumë rrezikshmëri të lartë telefonat, por nuk e kanë për ty si individ, o, o, po frikën që mund t'ja kalosh atje. Të, sepse për, si si në këtu në burgjë në Itali. Është komuni që jena normal. I kanë kategori. Komuni, AS1, AS2, AS3. Më thonë, ai vu e, kuarantunë, këto. Ti bo me arrit me kalu telefonin në ne, o shok ai, ai s'do mo, një telefon dënë edhe e boni luftën për burg. A kupton prej mafias të sulmoj shumë. Biles, biles, e, biles, biles në shumë burgje, disa i kam pa vetë, ama të tjerat i kam gjuhë me të nime, Që një në, i kanë hekur në vonë fare. Jam Torino, thot. Ky djali thot jam Torino. Ço punë vëllai? Ço punë vëllai? Si ka lut? Mirë. Mirë, po ti? Për zotin, 24 orë në dorë e majmë. Në çfarë burgu ti në Torino? Në Torino, në Valete. E është që Qiqi? Po, Qiqi. A, pa mirë pra kusha, sa burgë? Yes. Po ka është burgë, o Luciano. Mos u bën si këtë vëllai, mos vit po po zbes vëllai. A është Qiqi, është si me thënë para burgim o sot. Vetë se the jam burgë vëllai të futa se unë s'kam Rujt zoti. A ke shumë e bo, vëlla? Një sha vëllai Kam boja 4, vëlla, kam dhe 3. Të zoti inshallah sa më shpejt pranë Po të familjes. japë në mënyrë me datë? Për zotin nuk blen se kam 58-ën. Okej. Deri sa më shpejt. Faleminderit. Inshallah sa më shpejt ja. Respekte. Të rujt zoti. Nga je? Prej, lënë për shef të Ka rinë. boj, ka boj. Prit po të bëj follow vëllai. Se që ke djalë i mirë, inshallah shpejt sa më shpejt jashtë. Vetë se the jam burg futa se unë kam kam hall se del në njërin në sha vëllai se kisha 4 vjet tur. 4 vjet kam Kam qenë të rinë blok apo burgje tjera? Torino, në Imperia, Sanremo. Në Sanremo, çfarë vitit ke kanë Sanremo? Po shikëm tjetër. Në 2024. Ne jemi Uj, a di ka ke posë në Sanremo, prej. Një Zamir, Zamir prej Tropoje. Ja. Jo. Kam net, kam net paga vëlla, se di të morim qafë marrë këndu. Mm. Diti. E, e, kusho, mos na i kujtoj grip konser. Do mos e ku Qiqi si je ti tani, si je ti, Qiqi. Këtu janë bezdishëm shumë se hinë sot dalin nesër janë kështu burg 4 orë. Si me pa thonë ti ta lodhin jetën, kurse që herë Këtu ku jena ne në prima, nuk hynë e dalin, e kupton? Jena veç Nëse ne keni shqiptarë. pasur me shqiptar, po okay, ama gjithsesi E po kena thon. bo gjithë seksionin shqiptar. E kuptoj, ama po thon Qiqi si burg. O, lirohen 300 sot dalin 200 nesër, s'morën. Po dhe burgu madh këtu për ne janë 1700 vet. Të di, di, të rinë sot. Nga e më ishin vëllai? Kavaja. Kavaj. Kam shok të mirë vëllai. E di, e di. Kam shumë shok të I jep po atë kohë me rrek spuzi minimumi, ata vetë japin. Kinezin, e njeh, e njeh kinezin. Po e njoh, e njoh. Kinezin e kam shok ngushtë. Si se njoh. Po ka qenë mren këtu ka dalë. Po, po, jashtë është, jashtë. Po i të falë nga Vinica. Të i të zorit, falë, po. Mirë, e kena taku në bashkë ne me Meritonin. E kupton, po s'du me dalë me fytyrë këtu. E ika mas dil, e ika çdo thuaj apo asa. Thuaj, hy po Ju desh, zoti ika. Hy pa fytyrë të fus vllai 1 milion herë në ditë, mos e nxjerr fytyrën për atë të gjej e lajë. E jarë se s'kan lujtë e mend që me u marrë me ne, valla. Po e të gjej e lajë këtu vllai do të më uroj, do të më i thonë edhe derri daj në një këtu veç mos më u shaj. Normal, normal. Normal, valla, po si A s'kan lujtë kupton, mend do të më e që kalu, po vllai, këtu do të më i thonë, je më i fortë. Mirë, po, Mirë, pa respekt. brother, ik po dosh ta. Ju zoti u rënd, natën valla. Qa, kushe, të rinë sot. Natën e mirë. Lirin të shpejt vllai, sa inshallah Ju rrit zoti. veç me krap leta edhe këtë shqiptar që të japin. I rrit Jo, Zoti. po marrë në ju. Edhe ti. Fala çunëve. Falë po. A di me dalë, po. E, a shef më, nga babali janë sot edhe të stili, o, o Aron, që i fut njerëzit këtu. Po, më po, e mësoj e kam fut ka herë, që ka 2-3 ditë që pas. Po? I fut averat këtu. Ju përshëndes nga burgu, thot kamionist. Po kamionist, edhe ti nga burgu je? Po ti të kanë kap me lekë për ose? Ke pas, ke qenë të transportu lekë, në qatë kanë kap më vllai? Kjo këtu i sulmojnë, s'pa se se tash i kanë pasur në Qiqi, kanë çu pak, po, ku ka kështu AS mafioz, të italianë. Milanës. E njeh ti kinezin e Milanës, atë e njeh. Ata e kanë bërë se. Ka këna në shumë tjetër në live, voj. Dole, frek gango, të më zonë. Normal e se ti. Ka këna në shumë mirë në live. Sonte kam nejtë shumë, ka një muj që s'kam nejtë sa sot do. Po, ë? Ta jam lodhë në TikTok, më ka lodhë shpirti, për Zot. Po babale, në qinë është babale. Sa të pak o vllazë. Kemi nisë. Në qatë guru jetë e kemi nisë. Përshëndetje nga burgu Valencës, përshëndetje Avera, përshëndetje Hermani, rrit zotin, qara, rrit shpejt këtë shqipët në për burgje. Për një minut vjen babaleja, ku je o babale, o babale. Varun, qa na ku me kjo për jetën, qa ke dalë që së kam orris me atë gjutën që, ta mos e të vjetër. Më kanë thonë me veshë. Po. Dalë serioz. Mos po serioz. Po pse s'del me xhaket, po më? Ha? Ishe xhaket. Desh po e po atë po diku në kopin zeti kur hina me. Këtu është zetë, ku sa ne jo. Okej, okay, oj, sa se kena asnjë çunat, mos rri se lip. Si rrin lip sa të më bëj sa më hajt. Në burgun e Së në Kosovë, po, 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 që ke, po ti që ke për dalë aty ku jemi, po, ti që ke tipi i lirë. Kush? Ti kamionist. Ti që ke tipi i lirë. Po se di ata shkojnë? O kamionist, e njoh mirë unë burgjet e Kosovës. E kam qenë vetë unë. Po që po të në Kosovë, a bën me rritë? Për a shasha, bu. I po është zotën e ma, o pse të në klevjes, dhe më thonë, a ka vetëm një të që ka pas, apo i ka më ne kustaj? Që janë shëntire ka marrë I ka jo, më është për atë, për për kthyer nga arrestet. Po i ka pas, e merr 8 muaj mos gabosha. Po ka pas janë 9 muaj kthyer arrestet. Po besoj se do i bim poshtë për shumë. Jo, më fushkusu, sigur. A vasha vash i bim. Jo, dhe pa një javë, jo, kusho, pa një javë folëm me do shokën e që janë. Nëse në lova që të më ikte kjo e kuqja, vllai. Ja, së ndikon asë gjanë. Karalano, respekt. Jo, kanë qu me... Në, e kanë, veç, ve, po, po, e kanë transferu në Fier, o, kusha. O mirë pa bërë, se ik pas e hym prap. Ta, natën, ju rritë zoti, natën krejtve. Qa, do i myllësh fare ti? Po, për zotin, do, asë, s'kam nejta si natë, më ka një muaj gjysë, s'kam s'po i veç ka një orë ose hiç. I gjysë orë e ba. Ik se gjonë, po qa fare. Qa, sa u bëjë dhe.